Tranzicioni shqiptar është ndjekur nga afër prej fotografit zviceran Hans Peter Jost, I cili ka fiksuar në celuloid situata nga më të çuditshmet prej vizitës së tij të parë në Shqipëri, fill pas rënies së komunizmit. I tërhequr më së shumti nga fotografia dokumentare dhe portreti, ai ka fokusuar me aparatin e tij momentin nga uria e bukës në fillim të viteve 90, tek uria e pasurimit në vitet 2000, nga plazhet me rëre të ndotura, tek ndërtesat në forma vapori. Rokete ujë të mbushura me plera, limuzinat e parkuara në qendër të Tiranës, mure të mbushura me grafite, misionar të huaj që u predikojnë banorëve të varfër të zonave të thella. Të gjitha këto foto janë paraqitur në ekspozitën e tij me titull Shqipëria në tranzicion e hapur së fundmi në Tiranë. Në kuadër të 15 vjetorit të hapjes së zyrës së bashkëpunimit zviceran në Shqipëri. I was afraid because I have been 16 or 15 and I listened to radio Tirana, the propaganda in German from the Enver Hoxha communist regime. Isha 15 apo 16 vjet kur dëgjoja në radio gjermane propagandën e Enver Hoxhës dhe regjimit të tij dhe besova çfarë thuaj. Kësisoj isha te kurios të vija në Shqipëri. Me kalimin e viteve kur u rita dhe kuptoja më shumë vërtetova se kjo propagandë ishte një farsë dhe se ajo ëndër e imja nuk ishte një e tillë. Zbulova madje se ishte një regjim mjaft i keq. Ishte shtatori i vitit 1991 kur vizitova për herë të parë Shqipërinë që sapo kishte dalë nga regjimi komunist dhe kisha frikë, pasi askënd nuk njihja realisht në këtë shtet. Por më pas bëra shumë miq dhe nga ajo periudhë kam ardhur disa herë këtu. Tashmë ka shumë miq gati-gati në të gjithë Shqipërinë, por një herazi ka bërë dhe më shumë fotografi që dokumentojnë tranzicionin e gjatë shqiptar. Përballë fotove të fillim viteve 90 që jetohet ndërmjet kujtimeve, ka kundërvën foto të kohës së sotme që jetohet ndërmjet përditshmërisë e që shoqërohen dhe me tekstet të bashkëautorës së këtij libri, Kristina Kleinindam. Hans Peter Jost, që punon si fotograf i lirë, tregon se sa herë që vjen në Shqipëri e ndjen ndryshimin për mirë apo për keq. Pra që nuk ndryshon tek shqiptarët është mikpritja e mrekullueshme. In this country, and I like very much this hospitality. They have a great hospitality, and they conserve this hospitality till now. Kam gjetur nga herë këtu një mikpritje të mrekullueshme. Është diçka fantastike.